Zonja Lezo 3, ja ku jemi në trotuar dhe sot ka ardhur për vizitë dora vetë vina shtylla sepse erdha ta kontrolloj një herë situatën. Që të më hapi dhurata të gjithë. Çfarë dhurata do na jesh? Të qetësoj pak edhe t'ju marr me të mira me tezori dorient, kështu që un po spostojm pak te këndi im i surprizave dhe për t'u dhënë edhe ato këshilla të gjithë teleshikuesve që na ndjekin. Të gjitha vajzat grat duhet të lënë gjithçka dhe të dedikohen vetes së tyre dhe mirëqenies sepse janë të gjitha esencat e mirëqenies. Duke shndërruar çdo akt të vogël të përditshmërisë në një ritual të mirëqen bukurie. Jemi me larmishmërinë e produkteve nga Tezori d'Oriente, një brend që ju e njini mjaft mirë tashmë dhe që ofron një gamë të gjerë produktesh për përkujdesjen tuaj personale. Dihet që janë produkte 100% italiane, duke ofruar edhe cilësinë maksimale për të gjitha ju dhe mund t'i gjeni në supermarkete kudo që dëshironi. Kristin e kam zbuluar që është fan si numër 1, kështu që un bëj një vërejtje për veten time që thash vetëm gocat e gratë, me sa duket dhe çunat e pas kanë shumë qejf te Zori d'Oriente. Çfarë për dorë ti Krist? Tani un do të them një gjë. Ktheu nga kamera? Është mirë ti ndajmë në kategori, për shembull një gjë spicy dhe sexy. Kam bërë kam bërë maskerinat, kam bërë të okay. Të njëshi që është dental mer. Po sot e gjetë. Dhe provoj të artikulohem sa më mirë. Ha, shpejt, edhe, ka vetë atë që ke qefti dhe çamo çare. Një gjë seksi e dhe po se nuk të komplikojnë kaq shumë të folurën, apo ka qefa ide. Ai vash aktore. Jo, s'ka gjë. Për shembull, për ne vitin do ishte kjo. Për mua. Një bukuri natyrore, natyrale, quaj si të duash. Kanë dhe pak aromë sepse shkuan për aromat unike dhe shumë të veçanta, edhe për dhe shumë mirë, edhe slogani për efektin Tezori d'Oriente është udhëtimi juaj yes. Artshëm. Edhe unë udhëtova përmes aromave të Tezori d'Oriente. Rato, merë dhuratat tonë dhe ajde ulemi, ne do marrim dhuratat që të gjithë se ja ku kemi. Ne do ndihmosh pak që të shpërndajmë edhe dhuratat. Shpërndajmë edhe dhuratat, po para ndërkohë që Eriola shpërndan dhuratat. Avokat, ne vina shtylla se ti bën portretizimin. Është ai lloj bukurie dhe inteligjencë e cila i trëm burrat? A thua? Ne kemi këtë tema sot. Nuk e trëm. E bash një herë. A shive me vëmendje? Nuk është nga ata që trëm. Nuk është nga ato që trëm. Pse? Do të malej ajo që ta them. Po, ha. Lejon? Po tani varet çfarë do thot. O do mbyll veshët ose e bëj diçka më shumë. E lejon, e lejon. Pyetja ishte që është, pyet edhe një herë. Ha. Është ne vinë shtylla ajo lloj inteligjence që i trëm burrat? Se tema trotuarit për sot është pse burrat kanë frikë nga gocat inteligjente, duar trokisti se më lollot. Oh. Çfarë kornace kemi? Nuk është krejt kështu. Se unë nga burrat vi. Dhe? Është bukuria që i trëm më shumë se sa intelekti. Jo. Ja, ajo ma pranoj. Ma përmbysi tema, ne vina falemderit. Pak nga të dyja, unë po ju lë të qetë të diskutimet tuaja. Ne vina të vina shtylla, kthehemi ke tema trotuarit, ke fituar special avokat Gjelen, avokat mirë se ke ardhur. Mirë se u gjeta. Je në divanin e gocave inteligjente si Belinda Dragoti dhe Dea Vieri. Dea, pse na ke qitë këtë temë sot para s'kalojmë këtë çuar të tjerë? Sepse apo të ecim mirë se kam fituar special. Ah, po, pikërisht. Rikthehet mbas sa kohë ka që i mungon ekranit. Fation. 2 3 4 6-7 muaj. 6-7 muaj, Ana Kauri, mirë se vjen. Mirë se vjen. Ka ardhur dora vet për të kontrolluar se si ecën në situata e Kris Dragotit, doktor Tori, dental në Austria. Kemi fotografen tonë zyrtare e cila ne kontrollon dhe nga brenda trotuarit Klea Moda. Klea, mirë se ke ardhur. Kemi, ky është grupi jon. Ti ke sjell një shok special, i cili është? Pa, unë kam sjell një mikun tim shumë të mirë, midis nesh sot, është Ermelao, fituesi beauty numër 2 në Top Channel. Po ka dal nga beauty? Absolutisht. Ashtu si kur se dikur ke beauty bënte namin, po tani u thonë shumë dhe me zina vjen, Mika Paci, e cila falemderi Mika, Mika ose Mika Extension, për gjithë gocët e tiranës. Për gjithë vajza që duen. Dea, ja me avokatin ta futi që ke tema më në brëndësi tani. Tani unë do thosha që arsye pse unë kam zgjedhur këtë temë, nëse sepse unë lexova një studim shkencor që ishte bërë dhe thoshte që burrat kanë frikë nga gratë e zgjuara dhe dikush ishte më e çuditshme që në teori ata thonë të gjithë që e duan një vajzë apo një grua të zgjuar, po kur vinte puna në të vërtet, kur ata ishin përballë një gruaje të zgjuar, çfarë ndodhte? Ndodhte që ata nuk kishin asnjë
interes për të qenë më të dhe nuk donin ta kishin si partnerë. Dhe ky është një studim shkencor i vërtetuar që është bërë në disa universitete. Domethënë nuk është se neve flasim, se një burr nuk do të donte një njerëz zgjuar në krah. E do të zgjuar, por nuk e do më të zgjuar se vetja. E do të zgjuar, por jo më të zgjuar se sa vetja. Studimi është bërë, por ka rënë një pikë shumë të rëndësishme. Ka dy, ne kategorizojnë femrat zakonisht në dy, në domethënë i fusin në dy pozicione. Një është për marrëdhënie të shkurtra, që janë kryesisht seksuale në natyrë. E dyta femër është në long term, në marrëdhënie të gjata. Në marrëdhënie të gjata, masivisht meshkujt preferojnë femra të zgjuara. Të zgjuara, por jo më të zgjuara se sa vetja. Ata dëshirojnë edhe më të zgjuara se vetja, edhe më të shkolluara në marrëdhënie të gjata. Kur shikojmë absolutisht që ka shumica e burrave duan të bëjnë dhe marrëdhënie të shkurtra, natyrë të shkurtër, edhe aty kërkojnë më shumë te femrat që nuk janë as inteligjente, se ato mund të jenë më të thjeshta, mund të jepen më thjesht. Kështu që si ndave marrëdhënie siç është kjo se çon gjunë marrëdhënie gjata të shkurtër. Jo, nuk po tani lloj marrëdhënieve, po ti që e vendos që në fillim që sot jam me të shkurtër, nëse më absolutisht ne e dim. Unë e di për 2 minuta ku e kategorizoj unë femrën. Tani ti në çfarë marrëdhënie ja, fatshkurtër apo gjatë? Unë jam mega fatgjat. Unë jam i mbyllur fare. Ne di ti. Unë e di, unë ndjej, e di. Ja kam bënë mision vetes. A mendon ti se dashura jote është me zgjuar se sa ty? Jo, jam fare si natyrë, është shumë natyrale. Për kuriozitet, a është dashura jote me zgjuar se sa ty? A mendon ti? E dashura ime mund të ketë IQ më të lartë se mua, po absolutisht. Në përgjithësi. Në përgjithësi mund të jetë ka sa gjëra që domethënë edhe nuk është trembur komplementare. Jo, nuk jam trembur fare, se di që kur do unë dija që i ri, që 80 vjeç, që një femër që dua të martohem, që dua të lidhem, dua ta kem me vërtet serioze, dua ta kem partner shumë të fortë afër meje, e dua të zgjuar sa mua ose akoma më të zgjuar. Se ka edhe kalamajve që të marrin nga zgjuarësia e saj. Absolutisht. Më lërt ja përmbys kombinojnë dorën një baba që jep dorën një babait. Më lërt ja përmbys pak deklaratën Kristit. Përpara dua ta përmbys me një original avokat Gjela, të lutem, kemi dy shije nga pia që distribuohet nga Arafat SHPK, ananas dhe mango original juice vetëm për ju. E gjeni në supermarkete lokale në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni dhe Maltëzi. Vetëm me original. Do ta përdor. Avokat, të lutem tani se jo, do t'ju jap atë përfundimin që kanë nxjerr gjenetika, neogjenetika në funksion të ADN-s. A. Nuk është se mashkulli nuk pranon inteligjencën e burri nuk pranon inteligjencën e gruas, por ka diçka. As gruaja nuk e arrin dot inteligjencën e burrit, dhe as burri nuk e arrin dot inteligjencën e gruas. Janë ashtu siç ndahen nga sekset, po, ndahen dhe nga intelekti. Çfarë do thot? Ta thot. Duke rënë në këtë studim, feqeri që e para që tha. Në qovë se doni të dini ndonjë gjë për të ardhmen, pyesni një burrë të mençur. Në qovë se doni një përgjigje të sakt për imediaten, pyesni një grua të mençur. Shi. Një burrë të mençur dhe një grua të mençur. Tani çfarë ndodh? Ku ndodh? Imediaten ne meshkujt ose burrat nuk arsyetojmë dot. Aq shpejt sa gruaja. Tani vjen problemi, pse e ka ajo të shpejtën? E ka detyruar, ja ka qenë geni saj, ka qenë gjithmonë në analitike. Jo, ka qenë në presion. E para një herë, këtë kuptohemi, nuk propozon gruaja dashuri. Gruaja pret nga e tjetëri. Dhe kur fakti që ka këtë natyrë, do të thotë që nuk është agresive, është pritse. Qartë. Deri këtu. Atëre, po intelekti, edhe intelektin kështu e ka. Tani intelektin e ka të menjëhershëm. Unë në zyrë time kur pyeti kur ku kam ndonjë gjë që e dua aty për aty, dy avokate të mençura i pyes drejt. Shi. Nuk çaj kokën fare për vetën time që e di që jam budalla. Po na fat gjatësi? Na fat gjatësi është burri. Në të ardhmen, për të ardhmen do pyesësh një burr, ta kthejmë. Feqeri e nëzori, sepse kjo ishte në doktrinë,
Feqe e dha në mënyrë divulgative. Po se ti avokat the nuk të trëmb zgjuarësia, po të trëmb bukuria. Pse the këtë? Zgjuarësia nuk i ngacmon xhelozinë. Ama i ngacmon ne. Këta i ngacmon edhe xhelozinë. Dalë më një minutë. Mos i ngatroni, mos i ngatroni, mos i ngacmon dhe xhelozinë. Mos i ngatroni dai. Ja ti që kanë se di. Dëgjoj një herë këtë. Bukuria i ngacmon xhelozinë. Dhe ti dëgjoni me vëmendje. Ju nuk e dini defektin që ndodhet në Shqipëri. Cili është? Ka shumë burra që nuk duan të martohen me gro të bukur. Pse? Këto e din. Po nuk e tregojnë. E din? Mua këto ma kanë thënë. Po qesh mika. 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 Nuk duan të intimidojnë. Po leja të lutem. Tani vjen te intelekti. Le të shpjegoj intelektin. Doktor, zoti, le me doktor, avokat, avokat. Nuk i kam zotri, nuk i kam të mijat. Dëgjojeni tani për kulturë. Avokat, ta them tani se të dëgjohen shumë vëmendje. Problemi është këtu. Femrat shumë të bukura, simpatike siç je ti, që nuk martohen, ka një arsye. Ka shumë pyetje për ato, ka shumë kompeticion për ato. Ne kur shikojmë një femër ku ka shumë kompeticion, ne heqim dorë. Pse? Se ajo mbas 2-3 muaj, nga që ka shumë. Jo, ju jeni kohë inferior. Ne duam me vetë. Shiko, ky nuk është një vend, ju nuk duam. Ky nuk është një vend debati. Po duash e pranon, po duash e pranon. Nuk ka marr për debat. Po ne po debatojmë. Po ju them edhe një herë. Nuk është shimja marrë zotë. Është gjithsesi. Është një minutë, lutem. Është e kësaj e filozofisë analitike, që është matematik. Intelekti ka dy hapësira. I shpejt që punon për imediaten dhe që punon për të ardhmen. Burri është superior në intelektin për të ardhmen. Gruaja është superiore në intelektin për imediaten. Po të doni pranojni, po unë them që ata që janë të martuar, mundoni të pyesni gruan për imediaten. Për tanishme. Po me imediate çfarë nuk kuptoj me imediaten? E tanishme, që ka, e tanishme. Imediate do të thotë që bini sot për sot, ka filluar të bëjë. Kaç kisha, kaç. Nuk bie. Fjalori. Dea Belinda jo Eriola shpejt. Gjithsesi, unë do thosha që arsyeja pse përpos bukurisë neve sot po diskutojmë më shumë për zgjuarësinë, kur flasim për një vajzë apo për një grua të zgjuar, diskutojmë për një grua që është e arritur, për një grua që është e suksesshme. Më fal, të lutem. Kur flasim për një grua të zgjuar, flasim për një grua që është e suksesshme dhe që është e arritur. Tani një burr i lëndohet egoja e vet, sepse neve. Një burri i lëndohet egoja e vet mashkullore kur një grua është më suksesshme se sa ai, sepse shoqëria jo në mënyrë tradicionale, shoqëria jo në mënyrë tradicionale e ka bërë. Suksesi është zgjuarësi të avokatit. Absolutisht, absolutisht është e lidhur me zgjuarësi. Ti që ti je një vajzë, duhet të jesh sukses, më fal. Ti je sukses, zgjuarësi duhet ta kesh. Respektoj vështirën për ta. Nuk do të qëndrosh me gjuhën e burrit ose manushit. Ka të bëjë me zgjuarësi direkt me ky diskutim. Nuk mund të merret me koshiencën e ulët. Është diskutim i vështirë. Por këta që u morën me gjenetikën moderne, na dhan këtë rezultat. Nuk e kam thënë unë. Tani unë nuk mund të gjej dot forcë të godas. Okej, po neve në trotuar avokat bëjmë debat dhe marrim opinione personale. Tani problemi qëndron që gjithë çështja është kush e ka superioritetin te ADN-ja. Kush e ka? Shumë. Po nuk dihet, në imediatën, në imediatën e ka ajo. Nuk ekziston superioritet. Në imediatën e ka ajo, kjo është thjesht një mentalitet që kanë burrat shqiptar. Ha? Se nuk ekziston. Respektimi i fjalës, superioriteti fitohet, nuk është se i dim superior. Statistikisht meshkujt tërhiqen dhe shprehen vazhdimisht që duan në krah një femër inteligjente dhe duke i parë nga larg është diçka që i pëlqen. Por në momentin që përballen me to, dhe sidomos i shohim për një marrëdhënie më afatgjatë dhe përballen vazhdimisht me një tip konkurrence në dinamikën mes tyre, stepen pak dhe kuptojnë që nuk është realisht gjëja që duan. Në momentin që femra e superon në shpalosjen e inteligjencës, kjo ndodh. Problemi është personale, eksperiencë personale do doja. Dale, dale, kam një pyetje këtu. Po erotika. Është e pandashme pjesa erotike tek një femër inteligjente. E bën akoma më të rrezikshme një femër që i ka afruar, jo, e kam fjalën. Një, më falni, s'ka rëndsi. I ka afruar erotika me njëri tjetrin, nuk i ka afruar ajo fisik. Ne po flasim, ne diskutojmë fakte, ne kur dishim nga njëri tjetri, jo, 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 do të thonë njëri tjetri, më tani dëgjoni mua, dëgjoni më mendje. Në momentet, dalë një mashkull do të jetë më superior në lidhje. Ne doni pranojini, po këto janë të vërteta, tani dëgjoni studimit. Problemi i intelektit
kur është dashuria nuk njihet. Pse? I të parët e than filozofët francez, l'amour est vegan. Dashuria është e verbër. Po. Pra. Kur hyn logjika. Po ta le të mbaroj, logjika vjen në momentet kur të ka rënë verbi verbërimi. Dhe pendohesh se verbërin më të madhe në dashuri e ka gruaja. Do të tregoj njërën tani që ka qenë gjithmonë e verbuar nga dashuria. Bravo, bravo. Pra personalisht, Erila Doç. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Më pëlqen që edhe avokat Ngjela i hodhi syt nga Franca dhe unë dua t'i hedh pak syt nga bota dhe janë vet meshkujt si një komedian Robin Williams, shumë i njohur nga Amerika, që thotë nëse gratë do sundonin botën, bota nuk do kishte luftra, por negociata intensive çdo 28 ditë. Kjo tregon që shumë nga bota mendojnë që femrat mund të bëjnë negociata, kanë armë të forta për t'i bërë këto negociata dhe janë më të zgjuar në drejtimin e leadershipit se sa me shkotë. Kjo vajzat e të zgjuar e parë, diskutojnë për një jetër, e duke të zgjuar të ndoj mendimit. A mund të përfundoj që vajzat e të zgjuar, a mund të përfundoj? A mund të përfundoj? Se meshkujt, a mund të rrëmë? Nga femrat inteligente. Zoti Kuqari superior. Jo, ideja është tu, që nuk ishte kjo tema. Se do t'jesh superior, që këtu je inferior sepse po ngrezë dhe s'pom lë të qoj argumentat e mia deri në fund. Që që të lutem shumë. Unë jam e para. Ti nuk ke shumë të drejtë që nuk do kishte armë, do kishte lule. Unë jam pro me faktin që shumë zhurmë për asgjë, Fatjan. Shumë zhurmë për asgjë. Unë jam pro me faktin që meshkujt i pranojnë në shoqëri, në marrëdhënie, në seksualitet femrat që janë të zgjuara, por kanë frikë. Pra pranimi me frikën janë të gjëra të frikshme. Kam frikë sepse nuk i kontrollojnë dot. Me frikë nga femrat inteligjente, kam frikë sepse nuk u jepet një mundësi dytë pas një gabimi që bëjnë. Këto ekspertë. E vetmja frikë. Doktor Tori dhe Ana që kam kopa e dëgjuar. Doktor. Okej. Falenderoj që më dhe fjallën, që të kemë dhe unë diçka argument të them. Së parë njëherë duat të heqë të klasifikimin e femrës inteligente, të gjitha femrat janë inteligente, janë të shumë. Jo, jo, së është vërtet. Futëm të dëgjojt që të më thoni ju që mësë më të evur. Por të gjitha femrat nuk duhet i urim, sepse ka shumë që në shofin televizor. Edhe duhet temi që femra budalaqe nuk ka. Ka inteligente dhe super inteligente. Edhe meshkuj budalaqe dhe femra budalaqe. Falemderit, unë jam një mendim Ronaldo. Këtu nuk ka rëmë si gjinia. Mirë, Odea, nuk mund të kemi të gjithë të njëtin mendim, Odea. Mirë, ne ta të gjithë të sotrin, nuk kemi të gjithë të njëtin mendim. Ajta baroj, pas të gjithë të debat. Unë të pak në kështu me ndojsh. Dhe... Po si gjithesh aty ku... Doktor, këtë, baroj. Jo, nuk ka problem. Unë edhe mund të shoj edhe dëgjoj se kam shumë për të mësuar, më shumë se sa për të dhënë. Ideja është që femrat inteligjente, ato që ne po i quajmë tash në këtë panel inteligjente, në mënyrë absolute kanë një lloj diferencë dhe superioriteti ndaj një mashkulli të zakonshëm ose qoftë edhe ky mashkull inteligjent, sepse së pari, që në zanafillin e saj, femra ka shumë anë superiore në krahasim me një mashkull. Dhe një femër vetë si femër ka superioritetin e saj. Një femër inteligjente bëhet dy dhe një femër inteligjente dhe seksi ose e bukur është një bomb atomike, kështu që asnjë mashkull se supo të ndonjë. Ka një studim shkencor që është shumë real këtu do të. Jo, do kthehem këtu që tha ti. Studimi shkencor thotë që burrat thonë që e duan. Jo, jo do ta them. Ja, por asnjëherë më të zgjuar se ta vëmë. Me që jam i palezuar po të plotësoj se si ishte studimi. Po ne nuk do të fusim dot më kemi që ti ju referove. Është i tillë. Në parim u vun 200 meshkuj në provë për të thënë mendimin e tyre. Thanë që të gjithë donin të kishin një femër inteligjente. Po. U vun të dyja palët në prodhimin e IQ-së. Po. Femrat, për të cilët meshkujt kishin shprehur në parantez përqimin, kur panë që IQ-a atyre ishte më e lartë se e vetja, nuk pranuan më të takoheshin. Kjo për të plotësuar atë që ju diskutuat. Pikërisht. Edhe un fat mirë se vini aty gjëra. Keni disa ajo që do ta fusim në holli tamam. Zoti. Jo, po ta fusim në holli duke thënë që gatroni dashurinë. Jo, jo, inteligjencën. Po mos po lavë martesën. Po dale pra, po unë e kuptoj nga ato që thua, dëgjojmë më. Po jo çdo kush. Jam dy aspekte. Dashuruar. Është një moment dashurie, e cila pyetja për ta ato ta fusim në thahulli. Po po. Edhe një herë. Është një moment dashurie. Ajo që thoni ju afruar, nuk afruar ashtu, është erotik.
Është një moment dashurie. Po erotika nuk ndodh kur ti nuk përshtatesh me dikë kur flet. Kur ti e shikon që nuk do, po dalë ta mbaroj. Dëgjoj të them, dëgjoj të them dhe master hyn tani. Flet, ta mbaroj çka. Dëgjoj mua me vëmendje. Është një shumë i qartë, pasur dashuri, nuk afrohen. Si fillon dashuria? Fillon nga flirti. Le ta mbaroj unë ta dëgjoni. Fillon këto e din. Fillon nga flirti. Tani gjithë problemi që ndron mashkulli, ai burri, burri ose djali pëson flirtin. Flirtin e lëshon kjo. Flirti yt, prit. Flirtin që kam lëshuar unë, po su përgjigj kjo nuk vlen. Po ajo që lëshon kjo vlen të gjithë. Tani shikoj ta dëgjoni me mendje. Flirti të krijon të çon tek erotika jo sublime. Tek erotike thjesht. Atë që ata asaj që i them dua seks. Tani vim tutje. Ajo që tha ju tek intelekti. Trullose dea, nuk dea. Intelekti, shikoj si vjen te intelekti. Dëgjoni me vëmendje intelektin. Burri nuk çan kokë për intelektin e vajzës. Ok, intereson fare, mjafton tjetë e bukur se ka pasion erotik. Ka nuk mund të vetëm të kjo vjen. Ka një stik për ta mbaroj. Ta mbaroj stik. Ka një stik. Ka një stik. Vjen tani te vetëm te vajza. Femrat për asnjë aspekt tjetër për veç erotika. Vjen te gruaja. Vjen te gruaja. Vjen te gruaja. Po më mbani. Ta mbaroj. Ta mbaroj. Nuk mund ta mbaroj. Kjo është deklaratë e dashamirë. Atëre çan do. Ti ta dini. Çani do të vajzës ose gruas. Intelekti saj nuk më afekton mua. Po. Por ama, nuk është intelekti. Intelekti duhet të ketë fjalën. Fjala e zgjedhur erotike me intelekt krijon dashurinë e saj imediate. Menjëherë, lere nuk e pranojnë këto. Se mua këto ma kanë thënë. Nuk e pranojnë këto në popull. Nuk e pranojnë. Nuk e pranojnë. Po jo jume, ku ju kam njërë ju. A doni të mbaroje, da mbaroje dhe këtë. Pra, gjithë problemi që ndronë. Që, intelekti i burit, po nuk ekziston, nuk e dashuron gruaja. Fare. Ajo mund të martohet, mund të bëj fëmijë, ka interes, problem tjetër. Dashuria nuk i lind. Ana Kauri, sa ke vuajtur, ti intelektin tënd në përballje si këto? Ka një rast ku një mashkull t'kësh larguar ty, mbasi ka parë se çfarë lloj goce e nga inteligjenca? Jo, nuk mendoj faktikisht që meshkujt të friksojnë më shumë nga inteligjenca e partneres, më shumë se sa nga dominanca. Meshkujt shqiptar zakonisht priren që të kenë frikë kur shohin një femër dominante përballë, një femër inteligjente patjetër, të pavarur me ekonominë vet. Po ambes sepse gjithmonë kjo thuhet. Po femrat a trëmben nga meshkujt e zjuar? Jo, se femrat ka. Jo, jo. Personalisht do preferoja një mashkull të zjuar në krah. Ana. Në të njëjtën retorik dhe femrat shqiptare nuk duan meshkujt që nuk janë dominant. Është një tashmë. Jo, absolutisht. Unë kam dakord. Në përgjithësi, domethënë dinamika me zonë se më. Vetë shqiptar e kanë një ego të atill që nuk e duan femrën dominante. Nuk i tërheq. Duan më shumë, jo, duan ta mështrojnë. Si nuk të tërheq ti një person që nuk është dominant në një marrëdhënie ose në një sjellje? Thjesht duan që partnerin e tyre ta mështrojnë, edhe të jenë ata që jemi noi, të cilat ata. Ajo tha bukur, nuk tha inteligjencë, po tha dominancë. Dominancë, po dominanca nuk është. Dominanca ka shumë faktorë. Ti nuk e dominant, po mos jesh inteligjent në një gjë. Do të jesh dhe inteligjent, jesh dominant. Po në momentin që një vajzë është zgjuar, ajo e merr dominancën në një lidhje, prandaj nuk duhet të jesh dominante, nuk janë inteligjente. Thash patjetër që femrat inteligjente janë edhe dominante, shumica janë dominante pasi arrin që të krijojnë pavarësinë e tyre ekonomike. Dhe kjo gjë më shumë i trëmb meshkujt shqiptar. Pavarësia e një femre i trëmb, sepse mendojnë që nëse ata mund të bëjnë një gabim, nuk ja fal. Jo vetëm shqiptar, edhe jashtë Shqipërisë. Në të gjithë botën, po. Është një gjë. Klea, pse të duk ty kjo e avokatit si pak histori maskiliste? Më duk shumë sepse avokati tha që meshkujt nuk interesohen fare për intelektin, thjesht për çfarë ofron ajo si pamje dhe si erotik. Në natyrë biologjike mund të jetë vërtet. Çfarë vlerësimi keni ju për femrat në mënyrën se si ju e shikoni? Si është çfarë? Pyetja si është? Jeta vazhdon. Si është pyetja? Ideja është mund të jetë për një moment. Ajo thotë ju, si është pyetja e kampionit? E kam dhe me parantezë, me unë tavolinë me dikë. Zoti Ngjela, se më pëlqen t'ju drejtohem kështu. Kam parë dhe deklaratat tuaja kur mora vesh që jeni i ftuar dhe keni të rënditur median me
thënjet, për femrat, për përdhunimet, po ju, atë rënditeni nga femrat e zgjuara që sa të rëndisni ju publikun me deklaratat tuaja të forta? Po tjetë e bukur bjën dashuri. Po inteligjente? Po se, a më pyete mua njerë, unë po jap timen, mund t'jam i gabuar. Po tjetë e bukur dhe seksi, në më thënë erotike. Më vjen shumë keq ai e kufizoi bazën e Nuk e kujtoj inteligjencën. Mobilitet permanent. Edhe një pyetje. Dashuri, dalë një minutë. Dashuri. Sa herë të kapi? Po, kryesorja është intelekti i saj. Domethënë, jo intelekti, fjala. Intelekti pa fjalë nuk. Intelekti pa fjalë nuk blen. Më tha mua një, isha në një kështu lekcion, më tha, po ndaj zgjidh të fjala si është kryesore të them unë, thash, se që e gruaja. Jo. I thash, bën dashuri me Mehmet ti? Jo, tha. Mbaron historia. Fjala është kryesorja. Sharka apo dashuri? Dashuri është. Bëni dot një. Është fjala kryesorja. Avokat, nuk jepni dot një përgjigje pa u ndalur. Nuk jepni dot një përgjigje pa u ndalur tek erotika, se po shoqë në çdo përgjigje erotike, erotike, erotike. Dashuri është dashuria e mashkullit. Ne nuk thotë dashuri. Është gjë e rëndësishme dhe duam ose jo ta pranojmë, është diçka që dominon në dashuri karnale ajo me erotik. Ne po flasim për emocione vizuale. E domi vak, e doni avokatin këtu, ato që thotë janë mendimet e tij të fal. Po, Sharka pastaj i ke kontu këtu. Sharka çfarë thotë? Doja të thoja këtë Manush, që e para një herë inteligjenca e njeriu nuk matet ka mesi e poshtë. Ti ke shumë frikë gotë inteligjente ose... dhe dukesh e ke shkuar mball. Po. Vazhdo. Ta mbaroj se më humbi fare. Po thoja që inteligjenca e njeriu nuk matet nga mesi e poshtë, por nga mesi e sipër. Pra nga truri, nuk është se zotin gjera do më dëgjoni? Po të lutem. Se u hutuat nga Belinda. Po nga të dojtë në ty. Po flasëm. Hajt, baro. Dhe po thoja këto, që të flasë. Si? Jepi, jepi. A më baro, Ronaldo. Se që kështu një duket mirë, zotin Gjela. Pashtu më burë, baro. E humba, Manush, më hotoj. Fationi dhe Mika. Unë do të them opinionin tim për sa i përket, sa që Dea tha diçka. Ne nuk po vëm kandar. Kush është më i zgjuar, mashkulli apo femra, në një femër inteligjente? Po pra, nuk pej, nuk pej. Unë në jetën time nuk mund të bie kur në dashuri me një femër që nuk është inteligjente, domethënë. Unë e adhuroj inteligjencën e femrën e zgjuar. Sado e bukur mund të jetë tha diçka zoti Gjela, që është ajo është momentale, ana sensuale momenti, po që të kesh një marrëdhënie, domethënë të zgjasë një marrëdhënie minimalisht në dy anë duhet të ketë një inteligjencë plus minus por në çfarë është më zgjuar se sa ty, këtu qendron problemi. Shiko, ne nuk kemi si të thash dhe pak më parë, nuk kemi më ti në çfarë ka kalon 2-3 muaj ti arrin ta dalloj vetë, arrin ta dalloj. Më vjen se krijoj një lidhje me dikë, deri diku me gjithë modestinë e mundshme unë arrin ta dalloj. Ti ke diçka pyetje përgjigje e kthem vet valla. Po të pyes, problemi është që një vajzë është më zgjuar se sa ty, ne këtu duam të dim. Apo unë ta them. Faleminderit. Po të them edhe një herë, nuk u futëm në kandar, po dhe nëse është, aha, dhe nëse ndodh kjo, mund të shiko çik, të gjithë në shoqëri ose në miqësi, në çdo lloj gjëje, preferojmë, duam apo s'duam ta pranojmë të kemi njerëz të bëjmë inteligjent, ndoshta edhe më të mirë se vetja, edhe më inteligjent se vetja se mëson bën. Po dhe në partneritet, si mund të kesh një femër më inteligjente? Nuk do të thotë që lidhet me suksesin, mund të jetë edhe shumë normale, nuk ka asgjë të gabuar. Personi më i zgjuar në lidhje superon lidhjen. Inteligjenca, inteligjenca dhe lider nuk janë njësoj. Jo linda për mbylljen. Nuk ka lidhje lideri me inteligjencë, më fal. Që do të thotë, unë mund të jem lider dhe ti mund të jesh inteligjencë, nuk ka asgjë të gabuar. Nuk do të thotë që ti je më inteligjente se mua dhe mund të jesh lider. Okej, okej. Mirë që i mohon. Duke qenë sepse Dea flet, po Dea me sa di unë je beqare Dea dhe nuk mund ta njohësh një njerëz për 2-3 muaj apo për 2-3 javë, siç e mendon ti. Unë nuk di të kaloj një jetë të lutem. Jetës time. Jo, më fal, nuk e di. Thash nuk e dija nëse je beqare, më kupton? Por që të njohësh partnerin tënd sa inteligjent je, nuk të duhet një kohë e shkurtur për ta njohur. Të duhet vite e vite derisa të shohësh situatën. Dhe kur ti shkon edhe me mendim gjithmonë të thon shko dhe merr mendim te plaku më i vjetër që ka kaluar të gjitha sfidat e jetës dhe të jepni një përgjigje
Meçuria nuk është e lidhur me vitet e jetës. Ska lidhje bukurie, nuk po flas për bukurinë fare, por meçuria, meçuria nuk është e lidhur me vitet e jetës. Edhe ai plaku i mençur në fund fundit ka pyetur, tha më fal ta pyes dhe un gruan tha çfarë mendimi kishte për këtë, edhe ai edhe prap vuri përpara gruan. Dhe një burr, një mashkull nuk ka frikë nga gruaja e mençur, nga një femër e mençur. Ai nuk ka frikë ta ulë në tavolinë me 20 burra të tjerë sepse është e zonja të japë përgjigjen si të doj, ka frikë të një burr me vendim të lartë. Nuk ka frikë. Ajo që thua ti, nuk ka frikë, nuk ka frikë, nuk ka frikë. Kur është një burrë me vetbesim të lartë, jam shumë dakord me mikrën. Nëse një burrë ka shumë vetbesim, ai e do një grua të zgjuar. Ama shumica të shumica të burrave ju lëndohet egoja e vet maskullore, ka shumë ego. Ata burrashin personale si burra, ti jam më pas pastaj jarë. Delinda për pav. Ata kanë inteligjencën zero, sepse minimalja dy gjëra të mendosh, më kupton? Belinda, ti ke studim, ke studim, ke studim, po e keni pasur studim se bën të zgjuar. Atëherë, duke qenë se tema është për frikën, statistikisht tre gjërat ose tre ndjesitë që mashkulli ka më shumë frikë dhe që nuk i do janë nënshtrimi, braktisja edhe inferioriteti. Nuk po flas për eksperiencë personale se dalim tek eksperjenca personale. Vini këtu. Po pra po, eksperjenca personale. Këto tre gjëra, a ka marrë ata mbaron logjikën e shifrave të tjera nga fjalët e logjikës që të marrë çdo lloj urdhri që ai jep dhe të dalim me shokët të hapim shishe dhe të kemi disa femra të vështirë. Besoj që frika nuk është në thellësi nga inteligjenca, por është nga ky rezultati që vjen kur femra ndihet më superior dhe më inteligjente se mashkulli dhe jep vetes akses që ti bëj këto tre gjëra që mashkulli nuk i do në një dinamik dhe në një marrëdhënie. Jo drejt për drejt ke inteligjenca, sepse inteligjenca është diçka atraktive. Një femër inteligjente di që ta mbaj marrëdhënien të gjallë për një kohë shumë gjatë. Në momentin që fiton dominancën është diçka që mashkullit nuk i pëlqen. Ta ju besoj që Freudi një opinion nga këmiku im se pasaj shka përdo. Manush, dhe pasaj haroj. E ka zgjidhur Freudi dhe qëndroni sakt. Qa thot? Se të tëra këto ke përmëndin këtu harojnë gjelozin. Ma, aji, Freudi e provojë që gjelozia e burit ndaj gruas është urrejtje. E këtë provuar në mënyrë analitike. Dhe pse se ka gruaja? Një minut, pse nuk e ka gruaja urrejtje gjelozin? Ska gjelozi me ty gruaja. E ka me rivalen tënde, me rivalen e saj, me të dashurën tënde. A kuptove? Edhe një. Qartë. Gruaja, buri e ka direkt këtu. Te gruaja. Kurse gruaja nuk e ka gjelozin, më falni, e ka të rivalja, në kë ka këtu direkt, e ka të rivalja ime. Më kuptove edhe një, nuk e di se ishte i qartë. Dhe këtu ndajnë, thot Freudi, dhe edhe në zjerë, urrejtjen e burit, ndaj, më falni, dhe gjelozin e burit ndaj nga gruas në rreth 15 faqe e ka provuar që është urrejtje. Dhe është urrejtje, se këtu kishte një mendim vulgar. Sa me madhe gjelozia, thoshin ata, të kaluarit, aq me madhe dashuria. Jo, Zigmundi, ajo është urrejtje. Para se të kalojmë këtë debatet, këshillat na vijnë nga Belinda Dragoti, sepse ajo ka zbuluar vitaminat më interesante të nevojshme për gjithë që quhen. Atëherë, Vita Biotics është kompania numër 1 e vitaminave në Mbretërinë e Bashkuar që ofron vitamina dhe suplemente premium për çdo fazë të jetës tuaj. Sidomos, për fillimin e një jete të shëndetshme në fazat e para të saj. Well Baby, e formuluar nga ekspert, ofron një mbështetje të ekuilibruar dhe gjithë përfshirëse për gjitha vitet e para të jetës tuaj. Nga pikat lehta për t'u administruar deri tek lëngjet për fëmijët e vegjël në rritje, Well Baby dhe Well Kid është një gamë e plot vitaminash e zhvilluar në përputhje me rekomandimet e Departamentit të Shëndetësisë. Vita Biotics, marka numër 1 e suplementeve për fëmijë në Mbretërinë e Bashkuar. Bravo Belinda, avokat, jemi në mbyllje të kësaj teme interesante. Do doja dëgjoja këtë mikun tonë se ka fituar një beauty, një fjali. Ti, për eksperiencë personale, jo fjalë përgjithshme. Pra, të do thoja, unë nuk do bazohem... Ti, këtë njërë në gjëtë zgjuar dhe i lumturuar. Unë nuk do bazohem në qështje studimesh, unë do bazohem në qëfëse do isha vetë pjesë një studimi. Unë personalisht do da dëshiroj një femër të zgjuar për kra. Diri në momentin që unë nuk kam diçka për të fshehur, se besoj se këtu është pika kryesore. Në momentin që... Kur një mashku ka... Po, fillon frika. Edhe nuk do që një femër t'ja zbuloj të gjitha gjërat dhe... Po, dhe kërë zhurë që... Shumë interesante. Besoj se është gjëja kryesore që i bën që një mashku mos të zgjedhë një femër të zgjuar për krah. Se çaj zbulon ai? Ose se fillon
kërkojnë shumë më tepër, po, njështra, flas deri në momentin që një mashkull nuk ka për të fshehur kundrejt një femre. Në momentin që ka për të fshehur kundrejt një femre, besoj se nuk e zgjidhja. U personalisht do e zgjidhja, sepse... Po ti e ke gjetur? Po, tani e kemi gjetur gjithë, besoj. Gjithë, mos folë për e atët, asë për avokatin, asë për këta tjerët. Për vetën tënde, e ke gjetur? Po, e kam gjetur. Doktor, si ishte tema më? Se i e ke divani intelektual me klene dhe me janë. Nuk duha që të lëvizni shumë se po shkojmë ke bukuria dhe ke gjërat e tjera, po të dalim e ke kuptoj. Ideja e se gjithmonë më tepër në kohët e fundit evidentohet që femrat single janë gjithmonë, aso femrat intelektuale janë gjithmonë më shumë femrat single. Dhe po të shohim sot në shoqëritë e civilizuara, ato shtohen gjithmonë më tepër. Nuk do të thotë që ato që janë martuara janë më pak inteligjente, prandaj duhet të toja faktin që nuk ka femër pikërisht. Nuk ka femër. Jo, jo. Ne jemi budallaçka. Pra po, jo, jo, më vjen keq. S'ka mbaruar akoma. Pikërisht kjo është arsyeja. Nuk do të thotë që bashkëshorti im në shtëpi nuk është inteligjente, ëh, nuk e thash këtë. Por në trendin e rritje është gjithmonë, sepse ato krijojnë një lloj independence që nga mënyra si ato qasen tregut të punës, fitimeve, të cilat janë gjëra shumë themelore sot në bashkëtesën e një çifti. Fal, doktore, e ke marr tatuarin shumë seriozisht, gati filozofik. Okej, unë nuk e di, unë di si jam unë. Atë tatuarin, shumë seriozisht. Të lutem. Më jep aktoren për që të kujton Ana Kauri, shpejt e shpejt. Hajde. Kjo? Ky është, ky është. Po. Çfarë aktore është kjo? Është mikstur. Çi do të thotë? Është mikse. Midis. Midis ka një specifik të tillë bukurie saj. Cila? Kalon nga e bardhët e mulatja, nga mulatja të Arabia, por është problemi që nuk ja dim se si ka buzë dhe saj originale. Se e ka bërë si afrikane. Pra da unë nuk e di. Buzët është shumë komentuar. Ja, buzët e arës janë shumë komentuar. Është mikstur. Këtë zgjedhësh për... Mikstur do më thënë që ka shumë aspekte. Ja të regova gjitha, nuk i thash sytë. I ka aziatik. Jo. Goditë me këtë? Të bukur... Po aziatik. Avokat. Pse e godita? Unë i thash mikstur. Do më thënë kjo, ku do kjo të shkoj, shkoj në Afrikë, gjën... E gjej vetën ku do që shkoj. Ku do që shkoj. E ka provuar? Po, e ka provuar dhe e për shtata. Ku do, ik në Kinë, shiona, ik në... është ku do... Ku do që shkoj. E ke mikstur, të thash. Do më zgjedhësh vetëm një nga personajet e panelit për të më bërë të njëtën analizë. Se s'kam ko për gjitha. Këtë do zgjedhësh nga gjitha. Klea, Mika, Eriola, Dea apo Belinda Dragoti. Këto zgjedhësh për të më bërë të njëjtën analizë. Nuk e di unë asaj, si e ka emrin ajo? Mika. Atë e kam frikë. Se ke frikë? Po jo frikë pa ura, mar, do të thonë shqetësim, e kam shqetësim atë. Do të thonë që mund të më krijoj inversin. Unë bisedoj me atë që e kuptoj që nuk më krijon inversin. Jo se dua. Me dikë që nuk të duket shumë inteligjente. Jo, pra inversi nuk është. Nëse të duket inteligjente, nuk e merr. Nuk thash që inteligjente, tani dëgjoj të them një. Pa ura do. Inteligjenca, inteligjenca nuk shqetëson të gjithë. Ka dhe nga ata që ta adhurojnë pse je inteligjente. Një nga ata e mua. Po gjë problemi që ndron është e fjala. Po deri tani fjalët që përdoret treguan se nuk e pëlqen për inteligjencën. Intelekti jashtë fjalës nuk pëlqen për dashuri. Se ti ajo mund të jetë matematik, ajo mund të jetë matematik ose ai matematician shumë i madh, edhe i fret me ekuacione, ku s'ka erë. Me avokatin do jemi sot edhe në galeri. Ishte gjithçka për trotuarin. Faleminderit gjithë po anën e kësaj sepse Fatjon sa u bë që na mungon? Tani çavollati që do na vi më shpesh. Po sigurisht. Si u ndjeve sot nëna? Shumë mirë, kisha pak emocione, se ishte një rikthim pas një kohet të gjatë, por do vim më shpesh, më pëlqeu. Doktor, më pëlqen se qik e bo Kristit. Pa, i exageron apo është kjo faza? Ka dy orë që e ka bërë këtë gjatë. Dy orë ka sot? Doktor, më beso që exageron qik. Ashtu, e? Si do jetë javës jetëri, doktor, si do jetë? Hollywoodian, si gjithë. Jo, më Hollywoodian akoma, jo, se do në kohë e të bërë, po që do jetë shumë mirë. Ishte gjithë ka për trotuarin, publicitet që ndroni me ne.